Si shumë të tjerë, po vazhdon të punën për shkak të domosdoshmërisë së shërbimeve që ofron profesioni i saj. Por 27-vjeçaria nga Mitrovica e Jugut, e cila punonte si arkatare në market, ka ndërprerë punën një ditë më parë për shkak të problemeve shëndetësore. Ajo u identifikua me COVID-19 e ky paraqet rastin e parë të regjistruar me virusin korona në Mitrovicën e Jugut. Këtë pramte e qendra tregtare në të cilën punonte 27-vjeçaria identifikuar me COVID-19 është mbyllur. Menaxheri i marketit Valon Peci ka treguar se nuk do të punojnë përkohësisht, sipas mbrojtëse. Sipas tij, në këtë market janë të punësuar 84 persona, por e njëjta punonte në të njëjtin orar me rreth 30 prej tyre. Të gjithëve ju kanë marrë kontaktet për t'u testuar. Kemë ndarë punëtorët në tri grupe, për shkak që mos me pas, nëse kemë paramendu që rëse dikush mund të mu infektu, mos të vërhapë dhe shumë. Pak me shtirë që, dhe më thonë, aja bën pjesë dhe të më grupin një tretën e punëtorëve. E në komunën e Mitrovicës së Jugut kanë ndërmarrë masa për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Qytetarët nuk do të lejohen për supermarkete pa dorëza dhe mask, do të bëhet dezinfektimi në tërsi i objekteve në baza ditore, ndërsa supermarketet do të kenë dezinfektues në hyrje. Kështu vendos në shtabin emergjent në Mitrovicë gjatë së premtës, ku i pari i komunës Agim Batiri tha se të gjithë do të detyrohen të zbatojnë masat e caktuara. Besoni që ka mos bo edhe ka mos zbatu pik për pik, ose për japi besën që ka më mshilë. Nuk kom bot, 20 vjetë bërë në shku borgone. Unë e kom i mshirë me dorët jam. 5 vjetë kërkar. Ndërko, banorët po vlerësojnë se ky rast mund të jetë bartur nga ana veriore. Prandaj, levizjet e asaj pjesë veriore, si dhe mas sërve, shkojnë në ETC, e si dhe mas Intereks. Edhe aty, për shambull, ka ardhejt e kontakti, edhe sigurisht e vajza ka hos në atë edhe është infektu. Dhe shkojnë dalin në njën, në njën edhe mune ta po mash më orda deri ta jo. Pa e sigurisht që zdo njëri unë këtë kohë e njëm vetë vetën e rizikum, pra kujdesi që të përqenë maksimal. E dikush po kërkon izolimin e lagjes ku është identifikuar ky rast. Mendoj që duhet më izolu që e lagja ku banon ajo, tashti me kanë ka pas kontakt. Deri tani në Mitrovicën e Jugut nuk ka pasur asnjë rast të identifikuar me COVID-19.